Ndima për familjet e prekura nga tërmeti në Tiranë nuk ka ardhur vetëm nga vendaset, por dhe nga të huajt. Ka qenë një përgjigje imediate e ambasadës Kuvajtit, e popullit kuvajtian, e qeverisë kuvajtiane, dhe me tre trailera që na kanë sjellë nevojat bazë të emergjencës. Nevojat bazë të emergjencës janë batanijet, dhe kemi një kamion vetëm me batanije, ushqimet. Bashkë me ambasadorin e Kuvajtit në Tiranë, kryebashkiaku Erjon Veliaj u shpërndau pakot banorëve të ndodhur në vështirësi dhe shpjegoi se ndihma e këtij shteti nuk është vetëm kaq. Përveç se do ndërtojmë disa shtëpi bashkë, kemi marrë tani dhe elektroshpiaket, lavatriçe, frigorifer, shumë pajisje që disa prej këtyre familjeve tashmë në ndihmë ekonomike dhe tashmë të përvojtura as nuk i kanë pas ndonjëherë. Me shtëpi që janë ndërtuar në vitet 50-60, me shtëpi që janë ndërtuar me mjete rrethanore, me gur, me balt, me kasht, me kallamishte. Me njëherë pas tërmetit, Bashkia e Tiranës nisi punën për ndërtimin e banesave të dëmtuara, ku krahas fondit të saj, kontribut të rëndësishëm po jep dhe biznesi.